Birrapea, Jysk, Kava, Interex dhe Vala. Dje u mbushën 21 vjet nga dalja e parë publike e ushtrisë lirimtare të Kosovës. Këto ditë po flasim për pretendent që ta quajnë veten ish ushtar të UÇK-s, janë mbi 60.000 persona. Si arritëm deri në këtë ditë dhe po ashtu që nga ajo dalje publike e UÇK-s ka pasur betim për bashkimin e trojave etnike, shkua me pavarësi, tash po flasim se si truhet ky integritet territorial i Kosovës. Po ashtu në këtë emision edhe për dialogun me Serbinë, për taksën 100% punën e qeverisë dhe mundësinë e bashkëpunimit për të shkuar në zgjedhje të reja. Për këto dhe shumë shka tjetër sonte me mua, me që fillua me UÇK-n, ishte inspektori i përgjithshëm i UÇK-s, sot deputeti dhe antari kryesisë së lëvizjes vetëmbëtosje, zoti Rexhep Selimi. Mirë se erdhët, Rubikon. Mirë se gjej. E thash 21 vjet nga ajo ditë kur ju e shkruat dhe e lexuat bashkë me dy të tjerë, pra Mujen dhe Dautin, në paraqitjen e parë me rastin e varimit të mësuesit që u vra në Drenicë, dhe po flasim sot kur nga ata tre që dole publikisht po kërkojnë që të njihet statusi rreth 60.000 vetësh. Si erdhëm nga ajo pikë deri në këtë? As vetëm 3 e as 60.000. Gjithsesi, kjo datë mbetet një datë ndër më të rëndësishme të UÇK-s. Pandaj modesti, po ajo ditë i përket gjithë ushtarëve të UÇK-s, edhe atyre që kanë qenë atë kohë ushtarë të UÇK-s, edhe atyre që ju kanë përgjigj asaj ngjarje, sepse në fakt kjo ngjarje pati edhe efektin e mobilizimit njerëzve. U bën një adresë më e qasshme, por mbi të gjitha u dha një mesazh që populli shqiptar i Kosovës është i përgatitur për luftë, pas gjitha të ngjarjeve të viteve 90 që kishin ndodhur, pas gjitha të ndryshimeve. Në ato ditë të zhvillimit shumë të rëndësishëm të UÇK-s, pra flasim për vitin 1997, ku ushtria shqiptare e Kosovës ka pasur shumë ngjarje në ushtrinë shqiptare të Kosovës, rreth ushtrisë shqiptare të Kosovës, pastaj ka pasur shumë tema për ushtrinë shqiptare të Kosovës. Por njëra që ka qenë më e ndihshme ka qenë kush në të vërtetë është ushtria shqiptare e Kosovës. Ju kujtohet në ato kohë ka pasur tema se kush janë këta njerëz. Ka pasur dyshime. Ka pasur dilema, po që dilema më shumë se dyshime. Ndoshta dikush edhe dyshime. Mirë, ka pasur edhe që janë quajtur se ndoshta po punoni për Serbinë. Ka pasur edhe kështu. Dhe mendoj që dalja publike e UÇK-s e mbylli një kapitull të dilemave, të mbydyshjeve ose dyshimeve, ose thënë kështu me këtë fjalor që ndoshta mund ta themi këtu në studio, i mbylli gojë tek qija. Nëse ka pasur siç që ka pasur raste kur kanë thënë që jashtë dorës gjatë të Serbisë. Dhe vazhduam me tutje. Dhe është e kuptueshme që shumë ngjarje ndodhen deri në daljen publike të UÇK-s, por shumë ngjarje ndodhen edhe si pasojë pastaj e daljes publike të UÇK-s. E njëra ndërto është edhe mobilizimi i vullnetarëve rreth UÇK-s, që pastaj marsi, shkurti dhe marsi 98, që janë në fakt muajt më të rëndë të kësaj lufte, duke përfshirë këtu epopejën e Asharave, nuk e zuri opinionin, si thosh, në gjumë, as ushtarët, as luftëtarët, as shqiptarët. Za ato e kemi folur edhe herë të tjera, pra emri ka qenë kumbues dhe ambicios që nga fillimi, ushtria lirimtare e Kosovës, por edhe ju vetë keni thënë këtë studio që deri pak kohë përpara nuk keni qenë më shumë se 20 persona. Pra me emër ushtri, por paka shumë 20 persona. Në fakt, kur ka pas emrin ushtri, nuk ka qenë faktikisht ushtri. Dhe emri ushtria lirimtare e Kosovës në atë kohë nuk është krahasuar me materien që ka pas, por ka qenë kompaktibile me qëllimin që ka pas. Dhe qëllim të cilin e kemi arritur. Në fakt, pas kësaj, jemi bërë ushtri. Këtë drejtë që në kohën kur ne kemi emërtuar ushtria shqiptare e Kosovës, nuk ka qenë tamam një strukturë me njësi që e përbën një ushtri. Madje as parafërsisht. Sepse numri i njerëzve ka qenë i pakët,
numri i veprimeve ka qenë shumë më i madh se sa numri i njerëzve, sepse njerëzit e njëjtë kanë bërë veprime në vende të ndryshme her pas her, por gjithçka është tash e kuptueshme është që ai ishte bërthama e ushtrisë. Shpresoj që të jetë bërthama edhe ushtrisë së sotme, sepse shqiptarët e Kosovës nuk kishin ndonjëherë ushtri të vetën, me herët. Dhe ndoshta kjo ka qenë një ndër arsyet pse ne në atë kohë e kemi quajtur ushtria shqiptare e Kosovës, për shkak se shqiptarët nuk kanë pasur në Kosovë një ushtri të vetën, dhe që ne ti bashkangjiteshim. Popujt tjerë në ish Jugosllavi kanë pasur disa bërthama të veta, disa substance shtetërore ose të republikave. Por ne kur filloi lufta edhe në Kroaci dhe në Bosnjë kishin struktura të gatshme. Kishin, por ne nuk i kishim ato që kishin Kroacia, Slovenia ashtu. Kështu që është mirë që është quajtur ushtri, edhe për rezultat që ka qenë mirë që është quajtur ushtri. Por dalja publike e UÇK-s është një fazë shumë e rëndësishme, por gjithsesi as jo vetmja, sepse po t'ishte vetmja edhe e fundit, nuk do të kishim arritur qëllimit. Dhe e thash edhe në fillim, pra betimi ishte dhënë për bashkimin e trojeve. U reduktua në pavarësi për Kosovën, po hym në një fazë 3, kur dikush nga ajo bërtham, po ka edhe ide të tjera. Jo, nuk u reduktua, sepse betimi i ushtarit të ushtrisë shqiptare të Kosovës nuk është reduktuar deri në ditën e fundit të luftës së tij. Pra, ai ka qenë betimi i ushtarit dhe mbetet betimi i ushtarit të ushtrisë shqiptare të Kosovës. Por si qëllim nuk u realizua deri më sot. Këtu po. Si qëllim nuk u realizua. Jo, e thash nuk u reduktua sepse ndoshta ka pasur edhe një kohë caktuar kur ka mund të jetë ndonjë farë presioni publik ndaj UÇK-s që nuk do duhej që UÇK-ja të luftonte për bashkimin kombëtar etj etj. Po jo, mund ta quajmë edhe reduktim me që pranuam marrëveshja e Rambujes edhe nga UÇK-ja atëherë, ku nuk parashihej absolutisht në një bashkim me Shqipërinë ose i trojeve etnike, madje nuk parashihej as pavarësia. Po marrëveshja nuk ka qenë statusi final. As marrëveshja s'ka pasur të bëjë me zgjidhjen e problemeve të pazgjidhjes shqiptarëve në Kosovë. Marrëveshja ka pasur të bëjë me përfundimin e luftës dhe me përfundimin ose përmbylljen e një faze të caktuar. Madje mund ta quaj më shumë, nëse shoh nga kanti im, ka qenë më shumë marrëveshje tekniko-ushtarake ose operacionale se sa politike, e cila ka të bëjë me statusin përfundimtar të Kosovës edhe të trojave shqiptare. Kështu që nuk e lidhjon zgjidhjen e çështjes, pra nuk ishte Rambujeja ajo e cila do ta zgjidhte çështjen e shqiptarëve, çështjen e pazgjidhjes shqiptarëve, po ashtu nuk ishin as njerëzit të cilët kishin të drejtë ta zgjidhin çështjen e pazgjidhjes shqiptarëve. Atje kishte përfaqësues të UÇK-s, kishte përfaqësues të forcave politike të Kosovës. Spektri politik dhe ushtarak si quaj i Kosovës i përfaqësuar me Dakor, por nuk kishin mandat ata njerëz që ta zgjidhin përfundimisht, pra çështjen e pazgjidhjes shqiptare, pra. Nuk kishin ata mandat që ta përfundonin atë këtë temë. Por kishin mandat për të dhënë një përgjegjësi për luftën. Po të ishte ashtu, nuk do të kishin nevojë pastaj të shpallë pavarësia e Kosovës edhe faza të tjera. Por prapë mbetëm, Rambujeja ka pasur qëllim, ndoshta mund ta quaj, nëse flas nga pozicioni im, nga këndvështrimi im. Më shumë ka qenë marrëveshje operacionale ose tekniko-ushtarake, se sa një marrëveshje thënë drejt politike. Megjithëse në fund, prapë në fund, siç thoi po thoni, nuk është marrëveshje nënshkruar nga dy palët. Ju folet për dakordimin, ka pasur dakordim në atë kohë, e pranoj që ka pasur dakordim që ajo marrëveshje të nënshkruhet, ka pasur hezitim para se të kishte dakordim. Ka pasur ndërpritje dhe të vazhdojmë në Paris pastaj. Po, që nga Rambujeja është dashur delegacioni të kthehet, të ketë konsulta të brendshme me sidomos me komandantët e zonave operative të cilët ishin në terren. Dhe pastaj delegacioni i UÇK-s morri, si thosh, përkrahjen e këtyre komandantëve të zonave dhe shkoi u dakordua pra për marrëveshjen, u dakordua për marrëveshjen. Ndonse ka një herë dëgjoj ndonjë komandant i zonave operative që thotë ka qenë kundër ose s'ka pranuar, nuk ka qenë kështu. Të gjithë komandantët e zonave kanë pranuar. Mund të thonë tash diçka, por në atë kohë të gjithë komandantët e zonave kanë qenë dakord. Ju e dini se keni qenë në ato takime. Kam qenë mund mes, sepse kam qenë, si thosh, ai i cili kam kërkuar personalisht që delegacioni të kthehet në Kosovë dhe të marrë mandatin. Me kërkesë tuaja është kthyer për të marrë mandatin nga komandantët e zonave. Si the? Me kërkesë tuaja është kthyer në Kosovë për
të konsultuar për me zonën. Ju nga cilësia e inspektorit përgjithshëm. Jo, ne ishim një pjesë e shtabit përgjithshëm të UÇK-s, në atë kohë, që nuk kishim shkuar në delegacion. Dhe të cilët besoj që nëse flas për personalisht, është ndër punët e duhura që kam mbaruar personalisht, që kam qëndruar në atë kohë në Kosovë, sepse ka qenë kohë shumë e rëndësishme, madje ka pasur edhe zhvillime, si kujtohet në atë kohë. Branda, në atë kohë është ndërruar edhe vetë komandanti i UÇK-s e tjera. Ka pasur disa zhvillime të brendshme. Jo, s'ka pasur. Ka qenë vendime shumë strategjike, kanë qenë vendime të guximshme. Kujtojmë se zoti Atë Demasi që ishte përfaqësues politik, s'kishte pranuar. Në Rambujen e as marrësh. Po flas për shtabin e përgjithshëm, mendoj që unë vjen shumë mirë që kam qenë pjesë e vendimeve të rëndësishme edhe të guximshme të asaj kohe, dhe mendoj që s'po them që kemi shpëtuar që kanë, por kemi qenë gardian të mirë të asaj që vërtet ka përfaqësuar që kur bëhet fjalë për unitetin. Ne flasim për këtë, çka ka mundur të ndodhte ndryshe? Ka tema të thëna dhe të pa thëna për atë kohë, por e pranoj që UÇK ka qenë në një farë, s'po quaj luftë speciale, por në një farë ataku politik ose diplomatik për ta lëkundur nga pozicioni që kishte. Nga kush vinin këto ata? Ka faktorë ndryshëm, gjithsesi nga jashtë, jo nga brenda. Por rrezikoi përçarja? Nuk them që kemi qenë imun nga ajo, por kemi qenë të qëndrueshëm, sepse nuk mund të them tash që UÇK-ja ka qenë aq unike saqë të gjithë kemi qenë në një gojë, sepse vetë ushtria shqiptare e Kosovës ka qenë organizat e përbën nga vullnetarët. Ne kemi qenë nga fushat ndryshme që kemi marrë përsipër organizimin e kësaj ushtrie, gjithsesi organizimin e luftës që bënte kjo ushtri, dhe është e kuptueshme që ka qenë mirë, por nuk mund të them që kemi qenë imun. Cilat kanë qenë palët dhe qëndrimet pro e kontra? Brenda apo jashtë? Brenda. Që po thoni? Jo, brenda nuk ka pas pro e kontra. Brenda ka pas dilema, ose ka pas pasiguri se deri ku shkojmë, sepse ne kishim marrë përgjegjësi. Mos harrojmë, ne kishim marrë përgjegjësi jo thjesht pse donim ne, sepse edhe ai përgjegjësi që kishim marrë ne nuk kishte të bënte me fatin ton personal, kishte të bënte me fatin e vendit, e Kosovës, kombit. Paramendoj ne sikur ta dështojmë këtë luftë sa do të ishte fatale dhe katastrofike për kombin, edhe për Kosovën, për përgjithësi për kombin. Dhe më vjen shumë mirë që luftëtarët kanë qenë në nivel të duhur të përgjegjësisë dhe është e kuptueshme që janë menduar se çfarë po bëjmë. Ka qenë një vendim edhe një kohë ku është dashur të ecet në një drejtim apo drejtimin tjetër, por ka qenë një pikë takimi, por edhe pikë ndarje me Bashkinë Ndërkombëtare e Mundshme. Sepse aty ku takohen udhkryqet zakonisht këtë rol e kanë. Janë pika takimi, po edhe pika ndarje. Se shon rrugë ose ndeshësh. Po, mund takohesh dhe të ndahesh njëkohësisht. Dhe lufta ka qenë, ose përpjekja jonë ka qenë e tillë që ta ruajmë UÇK-n, ta ruajmë luftën tonë, po flas UÇK-n si strukturë, por ta ruajmë luftën tonë që kishim krijuar, sepse më e madhe ka qenë lufta se vetë UÇK-ja. Kështu e kuptoj. Dhe po ashtu edhe ta ruajmë atë që është domosdoshëm, aleancën dhe bashkëecjen me aleat strategjik, me faktorët e domosdoshëm për të vazhduar me tutje. Ka pas pra u raportoi edhe atëherë se ka pasur dilema jo vetëm nga zoti Demasi, nga zoti Haradinaj, edhe nga komandantë të tjerë se nuk duhet pranuar. Nuk e ndaj këtë përshtypje që nga komandantë të zonave, ku njën nga ta ka qenë zoti Haradinaj, që ka pasur dilema për të shkohet me tutje. Dilema ke pasur, por jo kundërshtime, pra. Unë dilemat nuk i numëroj si kundërshtime. Ndoshta zoti Haradinaj ka pasur dilema, por nuk ka pasur kundërshtime. E konfirmoj një, s'ka pasur kundërshtime, nuk ka thënë që nuk duhet shkohet. E asnjë komandant tjetër. Dilema kam pasur edhe unë. Kam edhe sot dilema që a kemi bërë ato çfarë do duhej. Jeni edhe subjektin politik që e ka kundërshtuar pra marrëveshjen Ramujes. Po, sidoqoftë unë po flas për momentin kur kemi qenë për vendin ngjarjes. Edhe sot nga ky pozicion ndoshta do të kisha dhënë shumë vrejtje, do të kisha parë ndryshe, po disa gjëra nuk do të kisha bërë ndryshe. Për shembull, edhe nga atëherë nuk kam pranuar të jem pjesë e delegacionit. Edhe nga ky pozicion është mirë që s'kam qenë pjesë e delegacionit Rambuj. Sepse ka qenë një kohë shumë e rëndësishme që unë bashkë me disa bashkëftarë të tjerë të shtabit përgjithshëm të jem në atë kohë
në Kosovë. Pse pikërisht ju? Në Pse po thoni se Se ju ka është pas dashur? zhvillime brenda. Ka pas zhvillime brenda, ka pas është dashur që t'jemi bashkë me luftëtarët, bashkë me komandantë të zonave, bashkë me komandantë njësive në për teren, që pavarësisht se do t'ishte pozicioni i ekipit negociator, pra UÇK nuk do të merrte kahjen e jo të duhur në rast se do të kishte vendim tjetër në Ramboje. Për shembull, nuk do të mund as nga Rambojeja të dëmtojë UÇK-ja, këtë rast, dhe besoj që kjo është këgja domethënëse. Pra, jo Dhe domosdoshmërisht anasjellës. do të vlenin vendimet e Rambujes për ushtrinë qëllimtare të Kosovës, nëse komandantët e zona dhe pjesa e shtabit përgjithshëm nuk do të pajtohet. Pikërisht. Pra, nuk do të mund të prishej UÇK-ja nga Rambojeja, nëse do të kishte vendim jo të duhur, edhe anasjellës. Dhe kjo ishte strategji e dakuruar paraprakisht apo doli pastaj di. si vjedhoje situatës? Nuk e di, ndoshta intuitive, ndoshta edhe strategjike, jo e planifikuar në letër. Kështu mund ta quaj për momentin. Dhe po flasim 21 vjet pas parasitjes parë të UÇK-s, a ka pasur momente kur keni menduar se mirë, se ka pasur ofenzivat më, ka pasur edhe thyerje morali, kur keni vënë dilemën se a do të përfundoj kjo ndonjëherë, a mund t'ja dalim me forcë pra të bëhet lufta me Selimi? Nga ky pozicion edhe mund të duket ndoshta pak si thënie deklarative, por ju siguroj që në atë kohë kemi qenë të bindur që të vazhdojmë deri në fund. Unë personalisht e kam pasur një motiv të veçantë për luftën, personalisht. E kam një përvojë që pastaj më ka dashur, sepse tek e fundit unë kam qenë edhe i ri dhe kam marrë mësime. E kam pas marrë një mësim që e kam zbatuar në praktik edhe e kam dhënë me tjerët një thënie të Shaban Jasharit. Në një moment caktuar, në kohën e vitit 1994, kur në prekaz mblidheshin më shumë se sa kishin qenë më herët, ka zona të ndryshme, në një moment shihe që tash Adem Jasharit nuk po i pakohen shokët, po i shumohen shokët. Edhe Shabani na tha kështu, në mënyrën e tij. Pastaj ne mund ta konvertojmë, ta bëjmë edhe frazë, por tha kështu, t'jem, ju do të fitoni vetëm nëse keni për një me, edhe nëse e keni nda menen të luftoni gjatë. Nëse nuk e keni për një me, edhe nëse se keni nda menen që lufta zgjatë, lënë këtë punë, se dështon. Ku ishit? Në shpinë e Jasharave, në kullën e tij. Dhe në fakt, kjo ka qenë, madje më duket po e zbej nëse tham thënie filozofike, se është për te saj, po për mua ka qenë motiv. Edhe nuk mund ta hedhësh poshtë asnjëherë. Edhe në fakt kohën ku po referoheni ju, ku ka pas ofenziva të mëdha, ku kemi luftuar me vdekjen. Mua personalisht më është kujtuar kjo, por edhe kemi nda me tjetë, dhe kjo ka qenë motivi UÇK-s. Në atë kohë sigurisht do të kishin rënë Jasharet, se lufta vazhdoi. Patjetër. Pra, UÇK ka fituar për këto dy arsye të mëdha. Luftëtarët e UÇK-s kanë pas fort për një me. Edhe e kemi pas nda menën me luftu gjatë, pra gjithë jetën tonë me qenë luftë, e mos më dorëzo, mos më ndalë. Mirë, dhe ndodhi mrekullia që intervenoi edhe NATO. Normalisht. Shumë kush më pyet çfarë do të ishte pas sikur nuk do të intervenonte NATO. Janë 2-3 përgjigje që mund të jenë. Do të kishte intervenuar më vonë. Nuk do të kishte intervenuar asnjëherë. Por një gjë të them që lufta nuk do të ishte ndalë. Me ne apo ne, UÇK-ja pa të hedhur themelet që me ne apo ne lufta do të vazhdonte. Nuk them që do të kishte vazhduar deri sot sepse do të kishin fituar në një kohë. Por gjithsesi lufta do të vazhdonte nëse nuk do të kishte. Pra në fakt ndodhi mrekullia. E kjo mrekulli ndodhi për fatin e shumë njerëzve që kanë shpëtuar, sepse mate atakuar ishin qytetarët, civilët, njerëz të Kosovës të cilët po vriteshin, po dëboheshin, po masakroheshin. Gati pas fish kanë vdekur më tepër civil se sa në uniformë. Po këto janë luftat e Jugosllavisë. Krahasuar madje me luftën e parë botërore dhe luftën e dytë botërore,
Ka shkuar duke u zavendësuar. Gjithmonë ka shkuar në luftën e parë botërore ka qenë shumica e vrarë ushtar, luftën e dytë ka shkuar duke balancuar, e këto luftat e fundit ka shkuar e kundërta e luftës së parë botërore, pra janë vrarë civilet. Prandaj luftat kanë shkuar duke bërë shumë më të vështira. Por lufta për ne ka qenë e vështirë për shkak se nuk kemi qenë ne atak i sulmit. Por ndoshta kjo duket paradoks. Po lufta e ka qenë e vështirë për ushtarët e UÇK-s sepse jo vetëm ne kemi qenë atak. Edhe kjo ka vështirësuar luftën tonë. Pra, cak i sulmit kanë qenë civilët, kanë qenë të pambrojturit. Dhe kjo ka vështirësuar shumë luftën, por kjo s'ka ndodhur vetëm ne. Ka ndodhur në shumë vende të tjera të botës. Edhe në Bosnë. Por gjithsesi ka ndodhur edhe në luftat e Jugosllavisë. Dhe tash po flasim për atë idealin e ushtarëve të UÇK-s, po flasim madje edhe në atë daljen e parë publike, ishit ju dhe zoti Daud Haradinaj, tjetri Ra, pra dëshmor, dhe sot jeni të ndarë në disa subjekte politike, sot shpesh edhe jeni kundërshtarët më të majtë të njëri tjetrit, marrë parasysh pra zotin Hashim Thaçi, ju në vetëvendosje, Haradinajt në AAK, dhe pozicionet të ndryshme që i keni për atë që apo ndodhë. Dhe kjo nuk do të ishte një problem nëse do të kishim ne opinionet ndryshme politike, ma do të ishim ndarë në subjekte tjerë politike dhe ta kishim opinionin e njëjtë për UÇK-n. Pra unë ja, dhe aty nga njerë po keni ballafaqime. Zoti Haradinaj në kuvend ju tha se ju keni shpërtuar lehtë, se keni qenë mensur, më shumë keni ndajt në Tiranë, dhe se sa keni qenë në Kosovë. Shpresoj që të flasër për këtë temë, por po flas më problematika është nëse ne kemi opinione të ndryshme për UÇK-n, për luftën tonë. Dhe konstatoj që ka. Jo në këtë rast me Haradinajin. Por mund të ju përmendet me Thaçin. Nuk mendojmë njëjtë më, jo për të tashme për të ardhmen. Edhe për të kaluarën, pra. Cilat janë dallimet? Jo në shatë dallimet, por nëse ne kemi bërë atë luftë dhe sot po thyrëm në vlerat asaj lufte, kjo luftë nuk do duhet të ishte vetëm një vlerë folklorike, por do të ishte një platformë edhe piknisje, jo vetëm për të arritur deri këtu, por edhe për të shkuar në të ardhmen. Pra, ka pasur jo rrallëherë kur nga pozicionet caktuara politike, nga situata caktuara politike, gabimisht është tentuar që të ridizajnohet edhe qëllimi i UÇK-s. Pra ta zam, nga njëherë ndodhë në raporte me simbolet e sotme shtetërore të Kosovës, thuhet që, po për çka keni luftuar ju? As keni luftuar për qytete? As keni luftuar për flamura? Po unë them, jo. Unë kam luftuar për më shumë. Jo, se tash duhet më honë këtu, por nuk duhet të jemi të mjaftueshëm me këto. As me në Republikë, siç është sot, sepse siç e nisëm në fillim, ideali i UÇK-s ka qenë bashkimi kombëtar. Prandaj, kur të respektohet UÇK-ja, kur të respektohen dëshmorët, kur nderohen dëshmorët, nuk mund as nderohen as të respektohen dëshmorët, nëse nuk i nderohet dhe respektohet qëllimi i dëshmorëve. Pra ne, s'është nderim i dëshmorëve nëse jemi për Kosovën shtet si republikë me kufijt vet? Jo, nuk thash kështu. Nuk thash kështu. Se qëllimi thot ka qenë ideali i bashkimit. Po, shteti është rruga drejt idealit. Nuk duhet ta mohojmë në shtetin. Një stacion. Madje unë mendoj që pa shtet të fortë si Kosovë nuk shkohet atje. Por nuk duhet të ndalemi këtu dhe të themi që ky ka qenë sigur tema që ka qenë baco kry. A shef që nuk u kry? Edhe në faza tjera kemi thënë që ky ka qenë ideali i dëshmorëve. Pra kur lodhemi ne, duam të lodhim edhe idealin e dëshmorëve. Ideali i dëshmorëve është i palodhshëm. Nëse ne jemi lodh, e vazhdon tjetri. U lodh Thaçi po thoni? Po flas në përgjithësi si shoqëri. Por këtu nëse do të kishim edhe nëse kur kemi ndryshime për UÇK-n, atëherë ky është ndryshimi që kemi. Nëse kemi ndryshime për në subjekte tjera politike, ky nuk është ndryshim. Unë mendoj për shembull ju përmendet pse jemi në subjekte ndryshme me Dautin edhe me të tjerët, kjo nuk do ta bante, nuk do të kishte asnjë problem. Madje me që ju përmendet Dautin edhe për datën që ne përflasim, ne nuk kemi ndryshime konceptuale, madje mund të them në asnjë moment për të kaluarën tonë si UÇK. Mund të kemi ndryshime për sot, mund të kemi ndryshime. Po vetëm UÇK-ja s'është bërë për të ezaruar momentin, është bërë pra si ideal për të arritur qëllimet. Dhe nëse tash ato qëllime s'janë arritur siç po thoni ju dhe ju po atakoni njëri me tjetrin pikërisht për këto qëllime, i bie se
Pasket juajtur, nuk është ky problem që e kam që përmend tash protagonist, më fal që po them, po nuk është ky problem me Daudin. Sepse Daudi disa nuk ka pasur ndonjë pozicion, si thosh, ekzekutiv i cili kishte përcaktuar po ose jo në rrugë ose jo të rrugë. Ose ai tjetri, i cili është ai tjetri, me cilin nuk po plas. Jo, është ai tjetri para Ramosh Haradinajt, me të cilin kemi pasur dhe vazhdojmë të kemi problem për UÇK-n. Edhe kemi probleme të mëdha për UÇK-n. Për UÇK-n ju dhe zoti Thaçi mendoni ndryshe thoni. Jo mendoj, kemi problem bashkë. Sepse shumë kush na thotë pse nuk jeni sot bashkë. Nuk mendoj që është pyetje, ndoshta mund të jetë pyetje legjitime, sepse sa pyetje ka legitimitetin e vet mbrana. Po nuk më duket që është pyetje esenciale, pse ju nuk jeni bashkë nëse kemi qenë me dikon 18 muaj, me dikon 4 vite, me dikon 2 muaj në luftë. Pra, qenë bashkë në luftë nuk e përcakton qenë bashkë edhe në politikë. Sepse dhe vetë lufta e UÇK-s ka pasur mendime ndryshe politike, njerëzit brenda saj. Jo, dhe është interesant që ju një kohë edhe pas luftës keni qenë bashkë në një qeveri, pastaj keni qenë bashkë edhe me Haradinajt. Po, mund të jemi bashkë edhe nesër në një periudhë nëse mund të shkoni në presidencë ose në PDK ose në Jo, nëse tash na të kuptojmë, jo. Lat për atë ju bëra pyetjen se të mos dalin. Titull. Jo, na të kuptojmë, po ne jetojmë në një vend caktuar. Disa gjëra tashmë janë përcaktuara. Nuk do të ndroni më, vetëm vendosje. Disa gjëra janë përcaktuara tash. Mund të ndjellën PSD. Mirë, mos mangos vetë vendosjen. Mos mangos PSD. Por sido që të jetë, unë mendoj me që përmendë vetë vendosjen. Pse unë ndihem rahat? Pse unë ndihem brenda subjektit tim vetë vendosje? Pikërisht për gjërat për cilat po flasim. A folëm fillimisht për betimin e ushtarit, që nuk është vetëm betimi, nga ne ju referohem si betim. Derisa keni qenë PDK, keni qenë rahat edhe me PDK, derisa keni qenë në AK, keni qenë rahat edhe me AK. S'pas thoni se s'jeni rahat derisa jeni vetëvendosje. Adriatik, nuk kam qenë kur në PDK. Mirë, keni qenë qeverinë e përkohshme, para se të bëj PDK. Është qeveri teknike ka qenë, qeveria e luftës. E formuar në prill të vitit 1999. 3 muaj, po, 3 muaj para se përfundoi lufta është formuar kjo qeveri. Ti vetë sigurt, ti vetë qartë, por nuk është qeveria e PDK-s. Edhe PDK është formuar mbasi është mbyllur kjo qeveri. Sa për dinë? Nga shumica asaj qeverie, por ju dolet në AK. Si të që tjetë, në AK kam kaluar në 2003 dhe në 2004, në AK kam feks 365 ditë. Ka rastis. Mund të bëjmë korrigjimin. Siç keni besuar në qeverinë udhëhesur nga Hashim Thaçi atëherë, në AK, kur ishit në AK dhe sot në vetëvendosje. Ja, këtë dallon shumë. Këtë dallon shumë sepse në vetëvendosje, sot unë jam në vetëvendosje, pikërisht për gjë çfarë po flasim. Sepse na folëm fillimisht për idealin e UÇK-s, qëllimin e UÇK-s, sepse dihet lufta është mjet për të arritur qëllime. Dhe ky qëllim është i shenjtë për mua. Këtë qëllim e ka lëvizja vendosje. Pra bashkimin e kombit, ushtrimi të drejtës për të qenë i bashkuar në radhë parë, para së gjithash. Dhe kur flasim që ushtrimi të drejtës për të qenë i bashkuar është ushtrimi i të drejtës për vetë vendosje, si koncept. Edhe si e drejtë që duhet jetë e kombeve, e popujve. Pastaj, edhe se si e shohim ne zhvillimin e kombit, janë më të parafërta, me UÇK-n janë parimet e vetë vendosjes, si lëvizje tash. Por edhe më të parafërta edhe se AK-ja edhe se PDK-ja, që thirrën si parti dalë nga lufta. Nuk ka parti dalë nga lufta. E kam thënë studentët tonë sa herë, ne ka lafi bashkë se kemi trajtuar tema shumë të rëndësishme, për çka falenderoj. Edhe kemi kontribuar shumë edhe opinionit, pra nuk ka parti të dalur nga lufta. Asnjë parti nuk ka dalë nga lufta e UÇK-s. Ushtria Shqiptare e Kosovës nuk ka prodhuar parti politike. Ushtria Shqiptare e Kosovës ka pasur një strukturë e ngjajshme me ushtrit tjera të NATO-s, për kohën kur kemi bërë ristrukturimin e fundit. Ka qenë modern, analoge me organogramet dhe strukturat e ushtrive të NATO-s, dhe ky mision luftarak i UÇK-s ka përfunduar me një fazë saktuar, pra me 12 qershor, ku është përfunduar lufta në Kosovë, dhe si strukturë, pra misioni i saj si strukturë, ka përfunduar në 18 shtatorët e vitit 1999, kur ushtria shqiptare e Kosovës është transformuar në trupat e mbrojtjes Kosovës. Pra nëse diçka ka trashëguar UÇK-ja, është trupat e mbrojtjes Kosovës. Ku TMK-ja
nuk e arriti të bënda atë çfarë bëri UÇK-ja. Pra. Ta trashëgoi vetveten në FSK. Po flas juridikisht. Po. Sepse faza ose UÇK-ja u transformua në TMK, kurse TMK nuk u transformua në FSK, juridikisht TMK-ja u shua dhe u formua. Pra u bë shkëputja në këtë rast. Kështu që nëse diçka është dalur nga UÇK-ja, është vetëm TMK-ja. Edhe asnjë subjekt tjetër politik. Tash, UÇK-ja ka pas njerëz dhe është mirë që këta njerëz, qoftë protagonist saj, qoftë udhëheq saj, qoftë edhe ushtar, qoftë edhe komandant të niveli, janë integruar në jetën civile pas si kanë dalë nga uniforma, e shumë prej tyre edhe në jetën politike, që kanë marrë Jo, domosdoshmërisht duhet jeni të afërt ju që keni qenë në UÇK dhe më të afërt se me të tjerë që s'kanë qenë në UÇK dhe janë politik. Unë jam i afërt me idealet e UÇK-s. Kush është i afërt me idealet e UÇK-s, është i afërt edhe me mua. Kush nuk është i afërt, po flas politikisht. Dhe ngritëm çështjen pra e ballafasimit me zotin Haradinaj, nuk hezitoj, ai thotë se megjithatë ju nuk është se keni kontribuar shumë dhe jeni ruajtur edhe gjatë luftës edhe pas luftës. Do të kemi rastin ta pyesim më një herë. Domethënë t'ja japim drejtën e herë të përgjigjet. S'do të thotë njëjtën? Ja, s'do të thotë njëjtën. Haradinaj e din që e tha në afekt? Nuk e di, po do ta pyesim, do të japim rastin si mik që e kemi në të bashkë, do të japim rastin të pyet përgjigj çdo herë. Jo, do ta pyesim. Do ta pyesim bashkë. E cila është përgjigjja juaj për këtë? Nuk të them. Po tash më thush mua që kam kaluar luftën në 15 për të gabim në kohën hapësirë, sepse ndoshta nuk shquhem për matrim se të tjerë, por për kohën që kam kaluar në luftë, unë po mbien të flas për vete tash, po unë kam qenë këtu. Ndoshta prapa një lisi, ndoshta prapa një kanali, ndoshta prapa diku, po këtu kam qenë në ushtar deri në ditën e fundit të luftës. Dhe është gabim, mund të kesh thënë mund diçka tjetër, po jo, s'ke qenë luftë ose ke qenë në 15. Sa për faktin që s'm ka hinj asnjë therr, ndoshta ka kuptuar pse s'jam vrarë në luftë. S'ka qenë. Ka thënë as gjatë luftës, as pas luftës, as një ditë burg nuk e keni bërë, as një therr në këmbë. Po, nëse s'kam bërë ditë burg pas luftës, ose bërja burg është merit e dikujt, pra ja ka huq. Ti bim trup ja ka huq, edhe e di që nuk e di. Diçka deshit thot. Nuk e di ja ka huq. S'pëm bjen tamam me shpjegu në mënyrën që ka interpretuar nëse unë ja përkthej bukfalisht, kish me dal keq. Por ja ka huq. Po, dëgjoj, nëse unë nuk jam vrarë në luftë, nëse edhe Ramush Haradinaj nuk është vrarë në luftë, edhe s'është vrarë në luftë, faleminderit që s'është vrarë në luftë. Shumë mirë, gëzohem shumë. Shqyqyr që s'është vrarë, sepse i duhet Kosovës. Po kjo nuk ka qenë, se thush, përcaktimi ynë që, ose kontrata jonë që të shkojmë luftë dhe të mos vritemi. Nëse nuk jemi plagos, ka qenë pak a shumë fat. S'kam pas imunitetën, s'kam pas kontratë që unë do të futem luftë mos plagos. Nëse s'mu ka vrarë dikush i familjes mu, prap nuk jam meritor. Por edhe sikur t'ish vrarë dikush i familjes time, prap nuk do t'isha as fajtor as meritor. Dhe nuk duhet të interpretojnë gjërat kështu, që sot ta kapëm si kredi para një tjetrit, se punë e therrës, më ka hinë e therrës, më ka hinë e therrë. Është, po mirë, me që kemi mik, po japim rastin një herë përgjigjet, nuk besoj që të përgjigjet njëjtë. Miq, vazhdoni të jeni me zotin Ramush Haradinaj. Nuk jemi armiq. Dhe me Davut Haradinaj. Gjithsesi, po nuk jemi armiq. Nuk jeni armiq. Keni folur pas kësaj kohe? Gjithsesi. Gjithsesi. Por edhe ju akuzuat. Madje Dautin ka 2-3 ditë që edhe kemi drekuar bashkë. Vetëm me akuzuat edhe ju rënd. Pra thatë se ai e ka shkurtuar rrugën për malëzi me se ka sjell kufirin më afër. Jo. Jo. Pra nuk është kështu? Jo, thuaj. Jo, unë thash një fakt. E thash një fakt që rruga për malëzi është më e shkurtë. Se sa para marrëveshjes së demarkacionit. Pra, zoti Haradinaj e ka të kurur Kosovën, po thoni ju. Adriatik, a di të thash, ato që ka e thamë foltore, kur si bi pishman, edhe është mirë që s'm ka rasti me i ra pishman. Nështë da mund ka bëjnë, po dhe që tash,
Në foltore kam thënë kështu. konfirmoni. Në foltore kam thënë kështu, që rruga për Malzi pas marrëveshjes demarkacionit është më e shkurt. Kaq. Dhe interpretimi është se zoti Haradinaj po e tkur Kosovën. Nuk thash, Mirë, unë po ju pyes. si thoshte, e the vet. Si do thoshte e the A i bie vet. kështu? Po nuk e thash ta, po si do që t'jetë. Po kështu i bie. Adriatik. Me marrëveshjen e demarkacionit edhe vetë Haradinaj, e din që ne kemi humbur 8200 hektar. E di Ku edhe dallojmë? vetë Haradinaj. Ku dallojmë ne? Jo, edhe herë, po e përsëris. Unë e di që kemi humbur 8200 hektar. Edhe zoti Haradinaj, kryeministri aktual i Kosovës, e din që kjo marrëveshje ja heq Kosovës 8200 hektar. Ku dallojmë ne? Ai mendon që i kthejmë një herë, unë nuk mendoj që tash mund t'i kthejmë kështu. Nuk kthehen. Ai pretendon, shpreson që me një farë marrëveshje të thaqit me Ivanovicin, ha? Kështu më duket çuat. Po ja rremen. Me Markovicin. Dushko Markovicin. Mendojnë që e rikthehen. Me një marrëveshje që u majt më shumë formale. Kurse marrëveshjet ndërkombëtare nuk ndryshohen as një anshëm, as me një marrëveshje tjetër, as me një nënshkrim tjetër, as me një zëtim për angazhem për ndryshimin e kufijës. Dhe ju po thoni ato 8200 hektar si pas hektar jush janë të humbura. me votën e për demarkacion e ikën Kosovës. Tash, kjo rezulton e që rruga për Malzi, po Malizi nuk ka afru më afër. Për ata njerëz që deri sot se kanë pa Malizin nga shtëpitë e veta në zonën kufitare, tash e shohin Malizin nga shtëpitë e veta. Dhe zbesoni se do të përmbushet premtimi i zotit Haradinaj që të kthehen. Jo me këtë qasje, absolutisht jo. As me marrëveshjen e thaqit me presidentin e Malizi. Ishte mashtrim ajo marrëveshje? Gjithsesi. E kemi thënë atëherë, është thjesht një tentim, është një reklam për t'ia shitur marrëveshjen opinionit në Kosovë, edhe për ta bërë marrëveshjen gjoja të pranueshme, ose eventualisht korrigjueshme. Edhe mos harrojmë, ndoshta edhe mund të ketë korrigjim kufiri. Po çfarë do të thotë korrigjimi i kufirit? Do thotë korrigjimi i kufirit anë kupton i kthejmë 8200 hektar. Korrigjimi i kufirit ndoshta mund të ketë edhe në aspektin praktik 200 metra, 400-500 metra. Po ajo tokë i ka kaluar mali të zi me vendin të parlamentit, ku për keqardhjen time ka qenë edhe me vendimin e kryeministit Haradinaj, i cili ka kërkuar dhe subjektin e vet e ka shtyrë që të votoj për këtë marrëveshje e cila ka humbur Kosovës një pjesë kaq të madhe të territorit. Këtë nuk mund ta mohon as vetë zoti Haradinaj, edhe asnjë nga deputetët të cilët kanë votuar. Ai po thotë unë ja kam kthyer. Pra, po deklaron se e ka kthyer me atë marrëveshje, me raportin që ju bashkua, raporti i Bullisit. Mos bëjmë hajgare, do të më thonë zotit kryeminist, mos bëj hajgare me neve. Çka ki kthy? Është hajgare. Është hajgare. Çka ki kthy më? A kim votu marrëveshjen për demarkacion në pika 3-ja ashtu siç parashë marrëveshja e Murat Mehas? Po, çka ki kthy? Nuk vlen ato tjerat. Po nuk vlen, as nuk është e shkruar madje. Ku është e shkruar që ne i kthyem? Absolutisht kërkon nuk është e shkruar. Përmenden pikat, 2 pikat e shumë diskutuara që do të shikohet. Po, unë dua të përmenden 8200 hektar të territorit Kosovës i kanë kaluar malit zi. Edhe pse edhe për këtë ka pas dilema se a janë, a kanë qenë, sa janë. Për Haradinën s'ka pas dilema. Për kohën sa kemi qenë. Për të s'ka pas dilema, edhe ai ka pohuar që po humbin 8200 hektar dhe i bëft mirë. S'kam tash nevojë të bëhem avokat në këtë rast. Ka pranuar vetë. E ka shtyrë vetë. Se tash duhet të dhënohet me veprimin e vetë. Dhe ju do të e thoni gjithmonë? Gjithmonë. Ato s'kemi pas drejt edhe më pas shmend, na s'kemi pas drejt mi falë kërkuj territor. I fali zoti Haradinaj territor Malizi. Mund të interpretojnë si dëni, zoti Haradinaj ishte kryeministër kur kërkoi votimin e marrëveshjen për demarkacionin e Malizi. Kaq. S'kam nevojë ta interpretoj ndryshe, sepse ky ishte akti i cili ndodhi në Parlamentin e Kosovës. Dhe ju atë po e quani falje, kështu që me datën 23 mars nuk, nëse kam gabim. Marsi ishte përafërsisht fundi marsit. Ose 21 mars. 21 mars. Dita kur ju falën malit zi. Dita kur mali zi përmes Parlamentit të Kosovës na i mori 8200 hektar. Do të bëjmë një hapësirë publicitare, do të kthehemi me çështje tjera pas pak. Rubikon sonte me zotin Rexhep Selimi. Zoti Selimi,
Lajmi i fundit është që zyrtarisht janë deponuar ndërhesjet e 4 kryetarëve të komunave në veri me shumicë serbe. Është një nga hapat e fundit në dakordim me Beogradin që po ndërmerren për të krijuar gjendje të re në terren. Ata e thonë me pretekstin e taksës për 100% ndaj produkteve të Serbisë, por shpesh kjo është analizuar edhe në kontekstin e qëndrimeve të fundit për zgjidhjen përfundimtare të çështjes ndërmjet Kosovës dhe Serbisë me rishikimin e kufive, mundësinë e ndarjes, shkëmbimit territorë. Zgjidhja përfundimtare mes Kosovës dhe Serbisë, kur bëhet fjalë për hapësira, është dashur të jetë 17 shkurtit 2008 apo jo, pra pavarësia e Kosovës. E nëse pas kësaj zgjidhje përfundimtare mes Kosovës dhe Serbisë, ne do kërkonim zgjidhje akoma më perfekte, atëherë do duhet të ishte qëndrimi joni që të avansojë kjo, jo të kthehej mbrapa. Dhe vetë bisedimet mas shpalljes së pavarësisë së Kosovës me Serbinë janë regres. Pra janë në atë parë kontestim me asaj që kemi shpall, se vetë kemi kontestuar, sepse ne po i diskutojmë, e diçka e diskutueshme është edhe kontestueshme. Atëherë, kjo është përgjegjësia që udhëheqja politike e Kosovës e ka në fazën kur po flasim sot. Se për këtë dorëheqjeve të kryetarëve të komunave, kur ne shpeshherë i kemi thënë qeverisë që nuk ka kontroll as politik, as në fushën e sigurisë. Përgjigjja e tyre retorike zakonisht ka qenë Kosova shtet unik, institucionet e Kosovës po funksionojnë gjitha pjesët, funksionon policia, funksionon organat, ka pas zgjedhje të lira, treja, njerëz të zgjedhur e tutje. Dhe këto dorëheqje tash po e demantojnë ata që ekziston një farë. Ata ishin në Beograd dhe pastaj morën këtë vendim. Jo vetëm kryetarët e komunave, po kryetarët e komunave, deputetët, gjykatësit, të gjithë këto janë pjesë formalisht e sistemit juridik të Kosovës, apo jo? Të gjithë këta lojalitetin e ushtrojnë ndaj qeverisë Beogradit. Sikur kryetarët e komunave, edhe deputetët për secilën çështje. Shkojnë në Beograd, diskutojnë dhe kthehen, thonë, kjo është qëndrimi i qeverisë Beogradit, të cilën ne zbatojmë. Diçka me këtë hap të fundit. Tash ky vazhdon që Kosovën edhe institucionet e saj të breshta në atë hapësirë, sidomos, i kërcënojnë me dorëheqjet e tilla, me veprimet e tilla, dhe është një farë kërcënimi që t'i kthehen struktura paralele, sepse dorëheqja atyre nuk do të thotë që ata nuk ushtrojnë, jo, ata ushtrojnë pra betyrat e veta. Kryetar paralel. Po mbesin kryetar paralel. Pra kjo është një regres. Nëse ata kanë, për shkak të taksës, shpresoj që qeveria e Kosovës t'i ketë parapo, në moment kur ka marrë masat për taksën, t'i ketë parapo edhe këto situata dhe të ketë plan për menaxhimin e tyre. Dhe natyrisht nuk dhanë dorëheqje këta që janë në jug të lumit tibër, pra në komunat me shumicë serbe të tjera. Pikërisht, zhvillimet në një hapësirë të caktuar, me komunat me shumicë serbe, e jo në hapësira tjera, nuk mund të mos shifet ndaraz edhe nga planet e Thaqit për ndryshime territoriale. Si bie kjo? Pra ndërlidhur? Tash kush kë për ushqen? A plani i Thaqit dhe i Vučićit për rishikim të kufeve, pra për ndërhyrje në territori, po i ushqen këtë situatë, apo anasjet e kjo situatë po ushqen planin e Thaqit dhe Vučićit? Unë mendoj që është e dyja. Për arsye se nuk është e rastishme që gjithë kjo zhvillim bëhet në zonë caktuar. Madje du të them diçka, që ka diçka të parapërgatitur, thoni se mund të jetë një skenar? Koordinuar gjithsesi. Kush po koordinon? Përderisa janë të koordinuar Thaçi dhe Vučići, atëherë domosdoshmërisht janë të koordinuar këto veprime. Po koordinohen për këto veprime, pra me Thaçi dhe Vučići janë të koordinuar qysh nga fillimi. Që të ndodhin edhe këto, edhe për dorëheqjet. Që të ketë zhvillime të tilla, mbi të cilat pastaj ata morën vendime. Pse nuk mund të Thaçi dhe Vučići me që koordinuar për gjëra tjera, të koordinoheshin që të mos kishtim këto probleme në komunat veriore? Natyrisht që do të mund të koordinoheshin. Ata po thonë se janë armiq, Thaçi e tha, me parë takohen me Dresin se me Vučićin. Pra Allah, pse po takohesh atëherë? Për çështjet Kosovës, për çështjet Kosovës me Serbinë? Është gabim. Dgjoj, ne ja kemi shtu vlerën e këtij mjeti që e ka Serbia në dorë, nëse quhem mjet. Kësaj arme, të njohjes të mos njohjes. Ta vetë për arritin vlerën, diçka që në fakt nuk do duhet të ishte me kaq me vlerë. Pse do duhet të kishte kaq me vlerë? S'ka nevojë të kërkohet njohja nga Serbia.
Ne mund të themi fare Serbisë që nuk ta duan janë fare. Punë e madhe, majat njojën në sirtarat, jam mas më e fare. Unë e kam shpallur pavarësinë. Edhe nuk e kam shpallur me shpresën që e njeh Serbia ose për t'ju lutur Serbisë ta njeh. Jo pikërisht Serbia ka qenë jo vetëm kundërshtari, po arsyeja kryesore kjo Serbi ka qenë që shqiptarët është dashur Presidenti thashë po thotë që ne duhet të mbesim si e ka përmendur çështjen e Palestinës, pra që ky është i çmendur. Ky është konflikt. Jo, nuk është vetëm i çmendur, më fal që thash i çmendur. Është i çmendur. Jo, s'është më. Fal që thash. Ky është goxha e mëshme për të keqen e vet. Pse? Ku i shpik këto gjëra? Pse duhet ta shpikim ne problemin Palestinës dhe Izraelit ta bëjmë analogjime? Ka një herë nxjerrën e shpikin problemin raportin mes Gjermanisë dhe Francës. Shi edhe Gjermania dhe Franca kanë pasur këtë problem, por Gjermania është dashur të kshej pe Francës. Edhe diku e vendosin Kosovën? Jo në anën e Francës. Në anën e Gjermanisë naziste. Para mendojnë sikur ne ju kemi bërë tash, sikur ne kemi bërë Serbisë, ato çfarë ka pasur bërë Gjermania naziste e Francës. Kjo është totalisht e papranueshme. Edhe nuk di pse nuk po reagojmë më shumë. Dhe analogjia. Pse po e bën këtë thashë tjetër? Ku dimna? Çfarë fshehej? Çka mund? Ai është kujdesur shumë të fshehë. Çka mund? Ja për shembull. Ai flet shpeshherë për marrëveshjen përfundimtare. Vetëm gjë që ne e dim, unë dhe ti, edhe opinioni është që po flet për një fjalë e quajtur marrëveshje. Për fjalën marrëveshje. Jo për ato çfarë parashef marrëveshje. Edhe shkon jo për njëjën e pavarësisë domosdoshmërisht tani. Po ai po flet për marrëveshjen përfundimtare dhe ne s'po na kallzon kush është marrëveshja përfundimtare. S'po na kallzon kush është çmimi nëse bëhen fjalë për njëjën. Kjo vetëm e përmend. Na thot marrëveshja përfundimtare Kosova plus 3 komunat e Luginës Përshevës. Duhet tash na më u tregu çash nivel, po them çka po thot, çapo deklaron. Po thot diçka që as se ka ndërmend ta bëj. Po thon diçka as që ka në plan ta bëj. Po thot diçka as që ai mund ta bëj. Po thot diçka që luftëtarët atje me luftë s'ka mund ta arrit. Se ka bindur se nuk do ta bëj. Sepse se ka qëllim. Pse pe dini? Tash ti pyetje mua çfarë po thot ai. Kjo është përgjigjja ime që nuk e ka qëllim. Pse çka po niseni? Po pse duhet nisem që ai ka qëllim? Pse unë duhet mendoj që ai e ka qëllim? Para se ai të shpalos marrëveshjen, nëse ekziston marrëveshje, ose planin e tij para opinionit. Dëgjoj, nëse ka marrëveshje ose ka plan, unë mendoj që ka plan, ata kanë një plan, po plan që janë kujdesur maksimalisht që të mos e di populli i Kosovës. Janë kujdesur maksimalisht që mos e di unë e ti. Pra ju po thoni, ka një plan sekret, ka një plan sekret mes Vučićit dhe Thaqit. E tham sekret për shkak se nuk po e di çka është. Dhe ju dyshoni se ai plan do të jenë në dëm të Kosovës. Jo dyshoj, jam i bindur që është në dëm të Kosovës. Se po të ishte të mirë në Kosovës, janë shumë faktorë që e bën një gjë të tillë, po duam ta përsërisë vetë. Përdesa i mbahet fshet qytetarëve të Kosovës. Përdesa kjo marrëveshje është arritur mes Thaqit dhe Vučićit. Si mund të jetë e mirë? Përdesa kjo marrëveshje tash po duket që ka arritur edhe pajtimin e Putinit gjatë takimit të Thaqit me Putinin, llogaritin në çfarë situata ka sjell Thaqi Kosovën, saqë marrëveshja mes Thaqit dhe Vučićit të jetë e pranueshme edhe për Putinin. Paramendojeni për çka bëhet fjalë. Po në momentin kur e di, diçka një shkronje që e di nga ky plan sekret, unë do ta ndaj me opinionin. Edhe pikërisht kjo është kujdesi i tyre që të mos e dim ne. Sepse kur e dim ne do ta ndajmë. Prandaj ne çfarë duhet? Duhet të marrim masa preventive që të mos e lëm Kosovën. Motivi që diçka të tillë të pranoj zoti Thaçi. Të kujtojmë, ka qenë luftëtar i orëve të para bashkë me ju. Punë e madhe. S'ka drejt me gabuar sa tradhtu. Tash mund të tradhtoj? Pse s'ta thon? Pse të tradhtoj? Pse të mos tradhtoj ai nëse dën tradhtoj? Kush e ndal? Pse kaluara ati mund të flas më tepër që nuk do të tradhtoj se sa do të tradhtoj. Po këtë nuk është si pasojë e kaluarës presidenti i Kosovës. Pse tash tradhtoj? Po nuk është si pse ka qenë luftëtar presidenti i Kosovës. Se tek fundit do të ishte dikush tjetër. Se në atë luftë që po thirret ai nuk ka qenë si thosh në fakt motivi, vetëm motivi. Po jam. Njerëzit edhe thotë një fjalë kineze që malli që prishet mas lehtë është njeriu. Edhe në versionin më të bukur, më të mirë e kam që ky njeri nuk është i njëjti i luftës. Po shpresoj. Se po të kishte qenë i tillë luftë, të zdi sipas më shpëtou. Por unë po flas për kohën ku po flasim sot. Kredia që ke qenë luftë nuk jep të drejtë të tradhtosh as atë luftë, as kaluarën e as tashmen. Tash çka quajmë tradhti?
Po hajde ta analizojmë që quajmë tradhti. Nuk quajmë tradhti veprimin i cili ka të bëjë me diçka që tradhton interesat e kombit e tij atje nëse ti ke qenë luftë. Pra nëse ti ke qenë luftë, ki drejt me bëu diçka dhe kjo nuk të quhet tradhti. Jo, nëse ke qenë luftë, ke kryer një detyrë apo se ke kryer mirë, ke kryer keq, ke kryer pak apo ke shumë, kjo është temë tjetër. Sot po flasim për një njerëz të cilët nuk duhet t'ia besojmë Kosovën. Po flasim për një njerëz i cili ka plan të keq për Kosovën. Po flasim për një njerëz i cili tek e fundit prej që është në politikë deri sot kur nuk ka qenë ma në ofanzivë kundër interesave të vendit vetë se sa tani. Po flisni për gjitha këto nga studiet televizive, po flisni pra nuk duhet ta bëj. Çfarë duhet bëj tjetër? Ju patët nga parlamenti. Ju patët seancë të Kuvendit Kosovës në ditën kur duhet votoj rezoluta dhe nuk ishit komplet në parlament për ta votuar. Në studiot televizive po thoni ka disa rezoluta të cilat e fundit që doli dhe lëvizja vetëvendosje madje kryetari i saj zoti Kurti nuk ndodhej aty për ta votuar një rezolutë që do të siguronte integritetin territorial kësaj republike. Pra, tjetër është flitet studio, kur ishte momenti aty, nuk u bë akti për Dakor, ne kemi 19 deputet. A do të ishin të mjaftueshme 19 vota? Po tash këto janë arsyetime, por nuk ishit as me ato 19 vota. Dhe madje nuk kishte do si do secili nga deputetët. Kryetari vet nuk ishte aty për të votuar dhe asnjëherë nuk e shpjegoi pse nuk ishte. Nuk e di, ka qenë jashtë diku, nuk e di saktësisht, ka qenë jashtë diku, kur ishte më e rëndësishme se sa të votojë rezoluta për këto rreziqe që po i thonë. Në fakt, ne këtë rezolutë kemi kërkuar në një fazë caktuar, në moment caktuar, e cila është pamundsuar. Dhe si pasojë që është pamundsuar kjo rezolutë, ka pasur edhe situatë në Parlamentin e Kosovës, që ka të bëjë me bojkotin, qoftë ka njëherë total, ka njëherë të pjesërishëm, ka njëherë seleksionos. Pra, ajo rezolutë që nuk u realizua, u pamundsuar nga mazhoranca, krijon një situatë re. Dhe në fakt erdhi një momenti kur kushtarët nuk është zgjedhur nga zoti Kurti në rastin caktuar dhe nuk ka qellu këtu. Por kjo nuk është esenciale sepse nuk humbi kjo rezolutë për një votë. Vetëm kjo i jep hapësirën që zoti thasë ju të vazhdoni të flisni në studio dhe ai ta vazhdoj punën. Po sikur të votu kjo rezolutë, ta zam të votu me 61 vota. A do ta kish respektuar thashi? Mirë, tash ju po relativizoni edhe vetë rezolutën. Jo, po flasim gjë tjetër. Pra nuk ishte përcaktuese, duhet të them nuk ishte përcaktuese. Atëherë pse nxitët fare çështjen e rezolutës? Pse po flasim sot? Ne po flasim sot për të shpjeguar në atë parë, për të marrë vendime aq sa ka mundësi. Sa fuqia e rezolutës. Serioziteti i opozitës kur vetë një rezolutë që vetë e propozon nuk është aty për ta votuar. Tash po më akuzon mua se e kam lënë vot mangu, edhe s'po akuzojmë, thashin që po bën. Jo, unë pyes ju se ju kam përballë. Mos na barazoni. Absolutisht ju barazoni. Jo, pse nuk ishit aty për ta votuar diçka që vetë keni kërkuar? Po kemi votuar. Pse kishte çështje më të rëndësishme? Po jo gjithmonë. Ma thuaj kur të gjitha subjektet politike kanë pas 100% njerëz ato. Vetëm kur zgjedh qeveria. Tash të flasim realisht. Që i bie vetëm kur bëhet fjalë për karriget e veta, jo për çështjet e Kosovës. Jo, po flas se ne skemi zgjedhur qeveri, po zgjedh atje. Po natyrisht. Por deputetët. Po duhet i them edhe gjë, që në Parlamentin e Kosovës ne kemi ngritur deri atje saqë nuk ka qenë përcaktuese një votë. A jemi dakord? S'ka qenë përcaktuese një votë. Sikur ta kishim humbur për një votë, atë kishte jo humbët vet. Nuk ka qenë përcaktuese. Selimi, e dini edhe forcën e simbolikës, e dini edhe forcën pikërisht këtyre që po i bëni edhe sonte e argumentimit. Nuk është sinjali më i mirë i mundshëm që vetë kryetari i subjektit politik mos jetë aty kur votohet për ruajtjen e integritetit vendit. Tash unë nuk e di, në fakt nuk e di për atë ditë a ka qenë apo s'ka qenë, veç të thosh kur bëhet fjalë për integritetin e vendit dhe nuk ishte atë ditë, i bie sikur zoti Kurti atë ditë ka pasur në dorë integritetin ose jo. Nuk ka qenë. Në dorë integritetin e ka presidenti, e ka kryeministri. Edhe nëse doni ta dini. Secili deputet i vendit. Ndoshta as me rezolut, po flas, ndoshta as me rezolut, megjithëse ka qenë kjo. Edhe simbolikën e vet e ka. Edhe ka obligimin deri dikon, ndoshta mund ta quaj më shumë jo ekzekutiv, po moral. Por në dorë suverenitetin nuk e ka opozita. Pra tha që nuk mundet me ndalë opozita me numrat që ka. Tha që mundet me ndalë, jo vetëm kuvendi. Jo, po flas në raport. Kuvendi ka opozitë. Kuvendi, por kuvendi ka shumë të rëndësishëm. Në dorë me ndalë tha që nuk mundet vetëm opozita. Tha që mundet me ndalë edhe pa opozitën qeveria. Se ka mazhorancën. Vetëm me këtë qëndrim ju po relativizoni edhe më tepër rolin që e keni si parlamentar. Mos u lidh për një vote, sepse nuk u ndamën për një votë atë ditë. Rafi se ka pasur edhe 4 vota të LDK-s që kanë munguar, po e kam dikën nga lëvizja vendosje dhe po e pyes. Po dakord, nuk humbëm atë ditë për një votë
dhe nuk humbi territoria ditë për nevojë. Territori po rrezikohet për shkak të një presidenti i papërgjegjshëm i cili po diskuton çështjet e padiskutueshme, po qet në pazar çështjet nuk shiti që zblehen. Çka po bën ju për ta ndalur? Kjo është po bën pyetja ato kryesore. gjithë ato çka mujm nganjëherë edhe përtej mundësive tona madje. Pra gjithë ato çka mujm. Në natë e parë duhet ta them diçka. Unë kam dëgjuar edhe Haradinën duke ankuar. Ati nuk i takon të ankohet. Ai është kryeministri i vendit. Ai është shefi i ekzekutivit. Ai mundet të marrë masat e duhura edhe ndaj presidentit, por edhe ndaj situatës. Çka duhet bërë? Pra nuk duhet. Zoti Haradinaj. Ai ka mazhorancë dhe duhet të flasë si mazhorancë. Nuk duhet që ai të na ankohet ne. Na thot ne që thashë po bën këtë punë ose kjo negociohet ose nuk negociohet. Jo, ai është ekzekutivi. Parlamenti i Kosovës ka zgjedhur këtë qeveri për të udhëhequr, pra, për të menaxhuar me Kosovën në mandatin e saj që ka. Dhe ky nuk po e bën. Nuk po e bën në ditë parafrasisht për shkak ndoshta edhe të kompozicionit të qeverisë. Ndoshta edhe pak a shumë të raporteve që kanë subjekte politike me koalicionit. Në fillim e kemi thënë këto, që brenda qeverisë Kosovës ekzistojnë disa mini qeveri dhe një kryeministër i cili, mund të them, gati sikur komandant i paushtar. Sepse si komandant paushtar është në qeveri zoti Haradinaj. Po duket Haradinaj nuk udhëheq me ministrat e tij përveç me ata të AK-s. Sepse nuk udhëheq me ministrat e PDK-s, nuk udhëheq me ministrat e AKR-s, nuk udhëheq me ministrat e Listës Serbe, nuk udhëheq me ministrat e partnerët koalicionit, se harrova kush janë, nisbes. Pra, janë disa mini qeveri ku Haradinaj mbetet kryeministër në këtë rast. Po thënë gati askujt. Dhe tash, diskursi edhe i mazhorancës në kuvend, edhe i opozitës pak a shumë është i njëjtë. Jo. Por në kuptimin e ruajtjes së integritetit territorial të Kosovës, në këtë aspekt e pata. Por ju s'parini që të bëni bashk me kë? Kushdo opozit pushtet, për qëllimin e njëjtë dhe po ja lëni derën e lirë atij që po kritikoni. Dorën tem. Ka pas një ofertë qeveria për ne. Dhe ne kemi thënë shumë sinqerisht. Kjo nuk është ofertë. Këtë nuk duhet ta bëjmë ne, por nuk duhet ta bëni as ju. Ka formuar një grup negociator me zotin Lima në krye. Po mirë dhe, shkoja e pozit. Jo, nuk shkoj. Çka po bëhet tjetër? Si ka shkuar? Është aktiv akoma. Nuk shkoj pozit. Tash, jo. Po ne po shohim se zoti thashi po vazhdon dialog. Dakor, pikërisht do të thotë. Ata na kanë thirrur ne që të bëhemi pjesë e këtij grupi. Ndoshta ka qenë edhe e sinqertë. Ndoshta. Po them për momentin. Por ne u kemi thënë po vazhdojmë të themi edhe sot. Nuk kanë si të formojnë grupe negociatore tjera, sepse këto grupe negociatore tjera, qoftë me Limen, qoftë pa Limen, qoftë me Editën, qoftë pa Editën, nuk kanë efekt përderisa thaqet takohet me Vučićin. E di kur e kishim pas seriozisht këtë punë? Po, nëse këta kishin dalë thaqen, e kishin marrë mandatet e thaqet dhe kishin thotë tash ne kemi ekipin tonë. Përderisa thaqen e lënë të takohet me Vučićin, përderisa thaqet takohet edhe me Putinin, të bësh grup tjetër negociator formal, kjo është vetëm t'ia rregullosh fotografinë e Hashim Thaqit. Tash ne kemi përgjigjen tonë. Kjo është një interpretim, po derisa nuk po bëhet grupi negociator, derisa s'po kalon rezoluta, derisa s'po ka platformë, zoti Thaçi po i bën gjitha pa asnjërin nga këto. Po, është fajon? Po, ju s'po merreni vesh. Jo, na po merren, na duhet merren vesh. I kemi për publike 4 hapa që duhet t'i marrë Kosova. E para është duhet ta bëjmë një debat të brendshëm për dialogun me Serbinë. Ta bëjmë debat të brendshëm në kuvendin e Kosovës. Jo në rënë, nuk vim në atje. Në kuvendin e Kosovës. Po ta bëjmë debat të brendshëm. Kush ju ka thirrë në rënë? Ata takohen, ne s'na kanë thirrë. Po takohen zakonisht me një tjetër. Edhe shumë vendime kanë marrë atje. E mora një për restorante, mos ma mbërës të reklam. Pra, ne kërkojmë që në kuvendin e Kosovës, edhe vetë fjala kuvend rrjedh nga fjala kuvendini, pra, në kuvendin e Kosovës të bëhet debat. Mbi këtë debat, e di që sa ne kemi shkuar, ke biseduar, ne po tham kushtimisht, ka shkuar qeveria e Kosovës, ka biseduar me Serbinë dhe ka trajtuar vetëm kërkesat e Serbisë. E di që unë ti nuk i dim kush janë kërkesat e Kosovës, përveç se kanë herë parashtypet Kosova ta njeh dhe Serbia ta njeh pavarësinë. Pra, ne duhet që pas debatit brendshëm ta bëjmë listën e kërkesave tona. Kush janë kërkesat e Kosovës kundër Serbisë? Debati brendshëm, kuvend Kosovës bëhet një seancë. Kuvend Kosovës. Atë diskutojmë. Pse mos dakordohet rezoluta platforma? E treta është mbi këto kërkesa, mbi interesat tona, sepse kërkesat janë interesat tona. Mbi interesat që ka Kosova, ndërtohet platforma. E tek atëherë mund ne flasim për ta bërë ekipin negociator, po jo pa e nal ato që po vazhdon
të bëj dëm. Pra, këta 4 hapa mund të merren brenda 4 javësh. Pse jo? Ne kemi kohë, këtu jemi, ne vish punaj koha, pse të mos e bëjmë çfarë? Dhe të kërkohet nga ne unitet. Unitet është kërkuar për shkak nga një unitet që ta përfshin opozitën brenda, për shkak se nëse përfshihet opozita brenda, vendimi mund të jetë më i pranueshëm. Pikërisht kjo po përcakton se çfarë vendimi. Që keni vendim i keq, ku duhet edhe opozitën ta bëjmë bashkëfajtore. Është një interpretimi alternativ që të ketë më shumë tru brenda ekipit që si mund të truri, edhe ashtu, si mund të truri edhe nga jashtë. Nëse ka tru. Pikërisht, po them tjetë brenda dialog. Nuk është qendron kjo interpretim, neve na kërkojnë në bashkëfajsi. Po na kërkojnë në bashkëfajsi. Pra ju gjithsesi jeni pesimist për rezultatin përfundim. Nuk jam pesimist, jemi të kujdesshëm. Edhe po tregojmë që ky rezultat, që tash po duket që është rezultat i keq, ndëmton përderisa nuk e kemi bërë plan ne. Përderisa pjesë e këtij plani është kundërshtari jon. Përderisa vetëm rëndoj. Përderisa pjesë e këtij plani është kundërshtari jon. Përderisa ky plan po mbahet fshet, edhe përderisa po menaxhohet, po tentohet se si të menaxhohet lajmi i keq. Si të neutralizohet reagimi opozitar ose qytetarëve. Pra qysh tash po mendohet si të ndalim njerëz se do të reagojnë. Nëse ka një vendim që do të reagojnë opozita dhe qytetarët, atëherë paraprakisht dihet që kanë vendim i keq. Apo nuk është kështu? Kjo është çështja që ne s'po shohim zgjidhje, jeni duke folur që nga fillimi i muajit shtator, një rezolut tjetra. Po që nga fillimi i muajit shtator kemi presion që asnjë kërkesë tjetër se kemi vetëm të bëhemi pjesë e një ekipi formal. Mirë, është njëra kërkesë, por është edhe kërkesa e opozitës, se s'parini ta shtyni përpara. Cilën për shkak? Pikërisht këto që i përshkruat sot po s'paralizohen. Po ne megjithatë pse s'realizohen, nuk duhet të heqim dorë. Qasje alternative pra është PSD-ja, e cila ka kritika edhe ndaj qasjes të opozitës, edhe ndaj qasjes së pushtetit, dhe në këtë studio para mos gaboj 2 javë, zoti Shpendameti ka thënë se do të pritet edhe 2-3 javë dhe ata do të vendosin pra se çka duhet bërë, a duhet bërë një ekip negociator, se nuk mund këto kacafytje ta parafrazoj pra ndërmjet pushtetit dhe opozitës janë pafalshme dhe janë përtej subjekte politike me bëhet fjalë për fatin e Kosovës. Pozicionin e mesëm nuk mund ta luajë PSD-ja. Po ndoshta ata luftojnë ta marrin këtë pozicion e mesëm që të determinojnë situatën në një anë që në tjetër, por nuk mund ta bëjnë. PSD-ja duhet të deklarohet. Këtu nuk mund të jenë 3 palët në këtë rast. Prandaj do të them, nuk ka hapësirë, nuk ka rrethana, nuk ka kushte që të jenë 3 palë. Njëra për dialogun, tjetra kundër dialogut, dhe tash na doli një mesme me shkopin magjik që e përcakton. Jo, kështu nuk shkon. PSD-ja duhet deklarohet për çështje të caktuar. Çka mendon për këtë temë, çka mendon për këtë temë, çka mendon për kufit, çka mendon për janë deklaruar. S'mund të referohemi. Ju për shembull tash ju po flasni se ai kryetari i PSD-s në moment caktuar ka deklaruar, por nuk mund të referohemi kur janë deklaruar, ose edhe nëse ka pas deklarime, nuk ka përcaktime të qarta që një grup i caktuar parlamentar, edhe PSD-s unë i referohem si grup parlamentar, i caktuar parlamentar nuk deri sot nuk është përcaktuar saktësisht çka po bën. Edhe këtë ka manifestuar shpeshherë edhe në Kuvendin e Kosovës, ku ka bërë kurumin qeverisë për ligje të caktuara, ku ka bërë të mundshme që mazhoranca të kaloj situata në sajet e kësaj pjesë të opozitës, situata caktuara, sepse në të kundërtën vetëm ata arsytojnë se nuk është kjo për t'ia bërë numrat qeverisë, por për vendime që janë të mirë të vendit. Dhe jo domosdoshmërisht po e përkrajnë qeverinë. Pra ky është arsyetimi ose shpjegimi që tash nëse flitet që ata po do të presin 2-3 javë. Çfarë nuk kupton kjo? Çfarë do të bëjnë ata mas 2-3 javë? Jo, në kontekstin e asaj që negociatat po vazhdojnë, çdo ditë mund të jetë vonë për Kosovën dhe duhet vepruar. Çfarë do të jetë veprimi i tyre? A do të bëjnë pjesë në qeverisë? A do të bëjnë pjesë e grupit negociator? A do të bëjnë pjesë e opozitës? Aktive e opozitës? Nuk janë opozitë aktive? Po nuk janë e koordinuar me opozitën, sepse në fakt opozita... Ju s'është po i thirrni shumë të koordinuar. Po tash duhet i bëjmë... Ata janë opozitë. Nëse janë opozitë, pse duhet i thrasim na? Edhe ata po ju thrasin ju. Vazhdiku isha. Pra, nëse bëhet... Jo për çështja seriozitetit... Themi prapë te kjo. Pra, nëse ata... është më rëndësishme për çka po thirret apo Adriatik, nëse ata thonë ne do të marrim veprime pas 2-3 javësh, ne duhet ta dimë çfarë veprime do të marrin. A do të bëhen pjesë e dialogut? A do të bëhet
Mirë, pyetje publike po shtroni. A do të bëhet pjesë e dialogut as do të bëhet? A do të bëhet pjesë e qeverisë as do të bëhet? Pra du të ditë kush është veprimi i tyre? Çka është veprimi? I A ja PSD-s? vjen që t'uleni dhe të bisedoni me atë edhe keni qenë një subjekt politik. Në kuvendin e Kosovës, në kuvendin e Kosovës, sekretarin e fjalës kemi barabartë gjithë. Nuk është që kemi amërsimin një tjetër. Diskutojmë, por do në zamën nuk mund ta ushqejmë tash protagonizmin e një subjekti që hala sa më zgjedhje politike. Protagonizëm është. Le të matën e herë zgjedhje politike, nëse fitojnë 12 vota prap, unë për 24 kam respektu. Kështu që si respektoni për votat që i ka. Ato janë tonat. Bile po respektoj më shumë. Ato janë tonat, ato janë të votuesve, të lëvizjes, vendosje. Mandatet nuk i kanë të vetat. Mandatet janë edhe të individëve. Dakor, janë të individëve, po mandati im, po flas për vetë, apo? Mandati im që unë kam është mandat që më kanë dhënë votuesit e lëvizjes, vendosit të cilëve unë kam bërç. Por ju kanë dhënë ju në listë nga 110 kandidat dhe jo sa dakor, unë po flas për veten time, madje nuk po jam modest. Pikërisht. Seriozisht. Jo rastisht jeni ju dhe s'është dikush tjetër. Unë kam mandatin që më kanë dhënë votuesit e lëvizjes vetvendosje. Këtë mandat unë duhet ta çoj deri në fund sepse është amanet. Mirë, por dhe këtë mandat unë nuk e trasdoj. Është diskutuar mandat nuk e përgjys. Por edhe përgjigjja që japin ata, jo për ta bërë avokatin natyrisht tyve, por ta shohim këndvështrimin tjetër. Dhe ata thonë mirë, edhe lëvizja vetvendosje tash pa ne, duhet të shkojnë zgjedhje dhe të shikoj atë do t'i marr numrin e deputetëve sa i ka marrë me ne. A mesin të këtë fjalë. Për situata hipotetike po mesin që të do t'i vërtetojnë. Po këtij momentit, është një grup i formuar parlamentar. Po deputet në ata, jeni ju që keni mbet në vetvendosje. Dhe zoti thashë ju duke kemi qendruar. Sido që quani që jeni fjolla kemi mbet apo kemi qendruar. Mirë, sekundështaj. Po sido që tjetër më duhet herë, nëse ata i morën 12 mandatin e ardhshëm, atëherë unë kam respektu për 24. Zoti Selimi, s'është këtu çështja që keni pasur. Po mirë, po tash unë po flas pse s'po flas për tërnin. Dhe që ju po thoni unë nuk mund ta ushqej protagonizmin e tyre të munguar. Pra keni personale. Jo. Se kanë personale, po normalisht ata i kanë 12 vota në kuvend Kosovës, a i kanë merituar, asi i kanë fituar, sot votat e tyre numërohen, dhe mund edhe të argëzojnë qeverinë, edhe të bëjnë pjesë e qeverisë, edhe të votojnë iniciativa, të mohojnë iniciativa. Por ju po flisni për çështje që janë dytësore, ndoshta në këtë rast, krahasuar me qëllimin. Ndoshta kite drejt. Seriozisht, ndoshta kite drejt. Unë këtë mund të ndoshta kam të drejt, po flas për çështje dytësore, ku flasim për tema tilla, duke harruar në fakt ato që ne duhet të flasim. Por ato që duhet të flasim, në të vërtetë duhet të flasim që opozita e sotme është më e madhe numerikisht se sa mazhoranca, duke përjashtuar që po respektoj mazhoranca, po ja përshtatoj listën serbe, duke përjashtuar listën serbe nga ky kombinim, ne sot kemi mandate si opozitë më shumë se sa mazhoranca. Edhe çfarë po bëjmë ne tash? Një nga aktorët e opozitës, grupi parlamentar me 12 deputet, në raste të caktuara, në vend që t'i ndihmoj opozitës ta manifestoj forcën e vet, po i ndihmon mazhorancës. Dhe tash, ju bëhet pyetje këtë thjesht, më lutem me lehtë. Ju bëhet këtë pyetje legjitime. A keni pas marrëveshje për këtë gjë? Pse s'po keni marrëveshje? A nën kupton kjo që ata pas kanë marrëveshje për të kundërtën? Jo, ishte pyetje. Do të thonë, a duhet keni marrëveshje se gjitha palët po konstatoni se vendi ka punë të keq. Ata kanë marrëveshje me një tjetër, atëherë na po bëjnë keqe. Nuk s'ka nevojë të ketë marrëveshje për të ushtruar mandatin opozitar. Pse duhet të ketë marrëveshje për këtë punë? Ata janë deputetë të opozitës, edhe duhet të sillen si opozitar. Pra, nëse ne u dashka patjetër që të bashkë veprojmë, të mos ia bëjmë mazhorancës numrat, duhet të kemi marrëveshje, atëherë pyetja legjitime vjen. Pse ata pa kanë marrëveshje bashkë? Pse po ja bëjnë aty? Pra, unë po mendoj që edhe me ata s'kan marrëveshje. Po them, spaku publike s'kan. Dhe kështu si është opozita dhe kështu si është mazhoranca, shihni ndonjë zgjidhje të çështjes për të mos psuar Kosova? Po unë mendoj që zgjidhja në këtë situatë janë zgjidhjet. Për shumë arsye. Jo pse unë po kërkoj thjesht, jo pse ne po kërkojmë thjesht, por kur ndron raporti, kur qeveria i humb numrat, mazhorancën, kur qeveria nuk është më qeveria mazhorancës, është qeveria pakicës. Kur ka ndryshim raportesh politike në anë kuvendit dhe raporte politike jashtë, kur ka tema të reja, siç është tema e ndryshimit të kufeve, automatikisht duhet të shkojmë zgjedhje. Duhet të shkojmë zgjedhje për dy arsye, po jo të vetmet përkursore. E para, duhet të shkojmë zgjedhje për shkak se qeveria ka humbur mazhorancën, edhe duhet të shkojmë zgjedhje me një kauzë, temë 3 për të ardhmen, pra që për ta zgjidhur këtë problem të ri tash që na doli puna kufeve, duhet legjitimitet i ri. Pra, qeveria e Kosovës, nëse don ose jo
ta zgjidhë këtë problem, duhet ta kërkojnë legitimitetin e ri, sepse asnjë subjekt politik nuk është futur në zgjedhje me këtë kauzë. Ju nevojitën edhe votat e listës sërbe, me gjitha subjektet politike opozitare jeni shprehur për zgjedhje. Nëse nuk kalon askush nga pushteti sot, me lista sërbe po thotë që është në opozitë, ndonse po i mban postet në çka do të bëni ju? Dgjoj, lista serbe nuk është as në opozitë, lista serbe mund të thonë është formalisht është pjesë e qeverisë. Por votat e tyre numërohen, si që numëruan në mocionin e fundit që rrëzoi koalicionit dhe lista serbe është fatkeqësia jone që ka përcaktuar, por ka qenë përcaktuese në formimin e qeverisë, ka qenë përcaktuese në formimin e institucioneve të Kosovës, edhe është përcaktuese në mirëmbajtjen e parlamentit të Kosovës ose të institucioneve të Kosovës. Edhe është kjo fatkeqësi. Jo pse ata janë serb. Jo pse është lista serbe, por për shkak se ata janë marionetë e qeverisë së Beogradit. Një qeveri e cila e ka në vazhdimsi qëllim shkatërrimin e substancave shtetërore të Kosovës. Çka nëse ata thonë janë të gatshëm të japin votat, jo, të japin votat për zimin e qeverisë? Po e kanë thonë. E kanë thonë, nuk e kanë thonë ashtu. E kanë thonë, jo, ne jemi e kanë thonë. E kanë thonë ne jemi të gatshëm, i ofrojmë opozitës për rrëzimin e qeverisë. Pse? Për motivin e taksës. Pse duhet ta bëjmë gjë të tillë na? Ju nuk do ta bëni me këtë motiv. Kemi deklaruar që ne nuk bashkëpunojmë, as nuk bashkëveprojmë, as nuk bëjmë pazare me listën serbe, siç bashkëpunuan, bashkëveproan dhe bën pazare me listën serbe ata që sot janë në pushtet. Pra ne nuk e bëjmë gjë të gjë dhe s'ka pse lista serbe të përcaktojë situata këtu. Ne duhet të shkojmë në zgjedhje, jo për shkak të listës serbe, por për shkak kemi një qeveri të pakicës, një qeveri të paftë, një qeveri të çakurduar dhe kemi tema të reja, të cilat nuk po mund menaxher kjo qeveri. Kemi të kaluar minutazhin kisha klasit ju kemi në studio. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Shnet. Ky emision mbështetet nga Birra Pea, Jysk, Kava, Interex dhe Vala.